posto se turco ni ia. Unha rão e rão e se atifia cae cane me dit fente nai caprão. Ai na cabo dam historiquis. Caspangol chiptare. Escolhi-me no que calhão. Calhiste-me caurin. Tuli joan. E ne sotek sai dite. Ai vlaze neve vlaze. Tu ti bue tuc chiptare. E ne ta muslima. Muslima. Ma ben mo. Pogno imi. Si minyo. Dardan e mola. Ognyo. Ha? Pol me da. Dada në mëlla nuk o një, e në ajo, hatë në ajo, po muslima, po ku tjonë këtë muslima, bënu shqiptarë të përë kërë, një tjonë këmi, bënu shqiptarë, më bënu në sënsen. Se në bindi shkërë, ej, bënu në sënsen. Tu që tjënë poshtër, e në ata. Në ditë e redova gazete në e 5 gruet, ja qifja krijetarin e neos, ki 5 gruet të pali qajlës të e zivtarizoj gjuën, për dajnë qemër deri pi sërbnave, Tork që jo bo për reqanit, për atje, ka zirë të zëgjuhen. E në atën Korqofe kanë bo, gjuhë turke në atje, pa s'ka në asë në të në. Po, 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 ka zirë që të kja qi të mjelin e nënës. Ma pas e shqiptari është budalë. A i nuk logikon. E muslimën, në tyrke që, a gjë ka shumë gjameja, në buhe tork për i gruë, se ja qim qa minarën. Po ta që i minore në nënës, une jemi shqiptar në Balkan i lirë, me kërsta kemi jeto e kemi ndrohu ferë. Po ne unë nuk du thëm të mbroj kërstin, por nuk du e në fejën e derit, pa fejën.